Hey, Kalamaja, përshëndetje! Oh, ju nuk e dini se ku ka ardhur Pipi sot. Hey, Pipi sot ka ardhur tek lodrat e liçenit. Si që shikoni, është shumë bukur. Unë me zi pa presë që ta argëtojmë. Këtu vinë shumë fëmijë dhe luajnë. Hey, do vini të luani dhe ju bashkë me Pipin. Pipi, më ndihni. Wow! Pip! Pip! Wow! Shiko çfarë kemi këtu! Ej, gjithë tapeti është jeshil! Është ngjyrë jeshile! Wow, kemi pemë të larta! Pemë të larta që për momentin janë pa gjethe! Oh! Ej, shikoni, kemi një kodër tjetër! Oh, një kodër me një top! Me një top të verdhë. Oh, hey, jeni pas meje. Shikoni se çfarë ka këtu. Këtu janë disa shkallë për druri. Hey, e ja ti numërojmë së bashku shkallët. 1 2 3 4 5. 5 shkallë. Wow, unë tani do të ngjis. 1 2 3 4 5. Wow! Hey, e jeni përsëri pas meje. Jo. Wow! Wow! Shikoni se çfarë ka tjetër këtu. Është një mur që mund të ngjitemi. Shikoni, Pipi do ta provoj. Wow! Hey, hey, ja dola! Wow! Edhe ju mund t'ja dilni! Hey, e jeni pas Pipi, sepse do t'argëtohemi për sëri! Wow! Hey, shikoj se çfarë kemi këtu! Wow, kemi një kodër shumë të madhe! Një kodër të madhe me tapet jeshil dhe me disa vija të verdha. Shikoni, vija të verdha. Wow! Hey! Shikoni këtu, kemi një rreshtice. Hey, shikoni me vëmendje, një rreshtice me ngjyrë të verdhë. Wow! Pipi do të rreshtasi. Hey, ja dola. Wow! Kalamaja, kemi një top të madh të kuq. Hey, top i madh i kuq, unë të dëgjoj. Hey, ja Kalamaja, pas meje. Hey, shiko se çfarë ka tjetër. Wow, një lule. Hey, wow, sa e bukur që nga kjo lulja. Shikoni, një lule e kuqe me ngjyrë të kuqe dhe me një rreth rrumullak të verdhë. Wow. Hey! Po qëndrojmë në mes të lules. Si jeni? Mirë? Edhe Pipi tani u bë një lule. Pipi. Wow. Hey! Shikoni se çfarë ka këtu. Shikoni çfarë zbulova. Këtu që kanë dhe tre rrjeta. Wow, një, hej, dy. Shikoni edhe këtë tjetërën këtu, tre. Tre rrjeta të kuqe. Hej, po vendos të ulem këtu të kjo rrjeta. Hej, shi sa bukur. Tani po relaksohem pak të kjo rrjeta. Hey! Wow, sa bukur! U shplolla. Wow! Shikoni se çfarë zbulova. Hey! Wow! Hey, si kaluat? Hey, do të provoj të hypi një këtu lart. Hey, shikoni se çfarë bën Pipi. Wow! Oh, hey, Kalamaja, nuk t'i shnish. Hey, wow, shikoni se çfarë zbulova. Wow, një numerator i madh.
Ej, shikoni se sa katrora ka, sa kuba ka këtu. E ati numërojmë së bashku. Ej, shikoni, këtu kemi numërin 3 dhe shkronjën V. Wow, kemi përsëri një shkronjë, shkronjën Sh dhe numërin 3. Wow, hey, një kub tjetër i cili ka numërin 5. Hey, oh, paska dhe një shkronjë, që nga shkronja G. Ho, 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 një katror tjetër me numërin 6 dhe me shkronjën L. Ho, ho, wow, pas kemi një 6 tjetër me shkronjën E. Oh, një katror tjetër me shkronjën F dhe me numërin 3. Oh, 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 një katror tjetër përsëri me shkronjën F dhe me numërin 3. Sa shumë numra 3. Oh, ja ti numërojmë të kërrieshti se sa kuba kemi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kuba. Ej, kalamaja, sa shef. Ej, e janë i përsëri pas meje, sepse kemi lodrat të tjera për të vizituar. Ho! Ej, që nga një loj e cila duhet ta kalojmë pak me vështirësi. Si thoni, a do t'ja dali pipi? Unë dua ta provoj. Le të fillojmë. Wow. Wow. Hey, ja dhe një hap tjetër. Wow, kalamaja. Hey, që nga pak e vështirë, por puja dalë më duke. Wow. Hey, shikoni, sa po ja dola. Oh, wow, hey, shikoni, pipi unë gjitë. Përshëndetje, po ju flasë nga këtu lartë e këtë tubët. E, jam bi një tubë të verdë dhe bi një tubë boqeli. E, pas ka dhe një pëmë këtu. Opa, tani të të zbres. 1, 2, opa, tani jam në tokë. E, dhe ta provojmë edhe këtë lojën këtu. Opa, kemi 1, 2, 3, 4 tuba. Opa. Ej, shikoni, pipi po bën rolin e një majmuni. Ej, e janë i mbas meje. Shikoni, pas ka dhe diçka tjetër këtu. Dhe përpiqem të ngjitem këtu lashtë. Lelelele, hej, shikoni, ja dola për sëri. Ej, tani dhe të zbres. Oba. Hej, shikoni se qëfar ka tjetër këtu. Një tjetër sfit për pipin, të cilën do të kaloj shumë shpejt. Wow, hej, shikoni, është një rjedhë. Hej, fëmi, e dini që këto janë drunë? Qëfar njërë e ka druri? Njërë të kafe. Oba, po e kaloj dhe këtë drurin tjetër. Tani është pak me vështirë. Hej, ja dola, wow. Oba, kalojmë edhe këtë drurin tjetër këtu. Ej, si thoni, si ku të rrim pakullur, të bëjmë pakushim. Jo, do vazhdoj. Ej, pipi. Shikoni se qëfar bëjmë pipi. Wow, hej, shikoni se qëfar bëra. Që nga aty, deri këtu, u hova. Ta kalojmë këtë drurin këtu. Ej, kalamaja. Shikoni,
është edhe këtë druri gjatë të cilin duhet të kalojmë me ekulibër. Oba! Hey, ja da. Wow! Hey, shikon se çfarë ka atje. Është një konvarse. Hey, ja. Oh. Wow! Hey, shikon se çfarë bën Pipi. Wow! Hey, përgëtohem shumë. Wow! Oh, sa bukur! Hey, fëmi! Më ndihni, shikoni se çfarë zbulova tjetër! Hey, që nga një rjet aty lart! Do të ngjitem për sipër! Hey, më ndihni! Hey! Që nga e vërtet një rjet! Një rjet me ngjyrë të kuqe! Wow! Shikoni! Hey! Është pak e vështirë, por do t'ja dalë! Hey! Fëmi! Jam si për një rjetë! Dhe tani do t'ju lëshoj edhe juve një rjetë! Oh! Tani duhet të zbresim! Oba! Oh! Opa! Uup! Ho! Ja dola! Hej! Sa po zbritën nga rjeta! Wow! Shikoni se çfarë kemi këtu! Ho ho! Disa djemë të rritur që janë duke bërë skateboard me bicikleta! Ho ho! Wow! Ho ho! Sa bukur! Hej! Vazhdo! Bravo! Ho ho! Woo! Hey! Hey! Shikoni sa bukur! Bravo djali! Bravo! Edhe një herë tjetër! Woo! Hey, shumë faleminderit. Bravo, jeni shumë të mirë. Hey, Kalamanya! Hey, emisioni ton tani erdhi fundi dhe Pipi duhet të iki. Pip, pip, miru papshim! Hej, se harrova! Hej, mos harroni! Duhet të na ndiqni në kanalin e Bang Bang në digital, gjithashtu dhe në YouTube! Duhet të shkruani atje P-I-P-I-Pipi! Miru papshim! Pip, pip!